Por tani ku jemi, është vërtetuar që Kosova nuk ka fuqi edhe një herë mbi vere. Mos harroni, nuk është majt referendumi dhe zgjedhjet serbe për shkak se Serbia nuk ka vepruar. Tani që Serbia po vepron, zgjidhja e dëgjuar kryeministrin e Kosovës, që dy ditë asnjë çertim i ri nuk është bën deri. Pra tani na nuk kemi kontroll atje dhe unë refuzoj shantazhin e dyfish që vendosi zoti Bushati duke thënë që ja yes man, ja kundërshtar. Mendoj që nuk është ky modeli i politikës. Pra ja i atyne që kanë thënë po për çdo gjë, që ka lyp ambasada, që jam dakord që nuk duhet jetë ashtu. Por jam kundër këtyre të tjerëve, që në këtë rast Albin Kurti, i cili po i thotë jo SBA-s, jo për një çështje paraimore, as për një çështje të drejtë, por për një çështje që ka kesh llogaritur e që s'ka asnjë rëndësi politike. Nëse ti më thu po marrveshjes me Serbinë, që nuk e njeh Republikën e Kosovës. Nëse ti më thu po marrveshjes me Serbinë, që i njeh të gjitha këto marrveshje. E tani më thu, i tham jo SBA-s për çështjen e shtyrjes së afatit të shtetëtor, ti je hipokrit. Këtu nuk ka kurfar avancimit Kosovës. Në fakt, një rrezik është më i madh se më herë. Nëse Kosova nënshkruan marrveshje me Serbinë, që hek dorë nga ajo që Serbia duhet ta njohë Kosovën, kjo është maketë se më herë. Më herët për një mendum nga ka njohë Serbia. Po ne nuk kemi nënshkru asnjë vend ku Serbia bën marrveshje me neve e nuk e njeh Kosovën. Dhe për fund, procesi i Berlinit nuk është mirë me manipulu. Në procesin e Berlinit ne kemi qenë edhe më herët të barabartë. Qamuri i Kosovës ka qenë në atë proces edhe më herët. Jemi ftuar si palë të barabartë. Edhe më herët ka pas marrëveshjet në shkrumë në procesin e Berlinit identike me këto që janë sot. Edhe atëherë jemi përfaqësuar me fusnot në marrëveshje, edhe sot përfaqësohemi me fusnot. Me fusnot, po e vërtet. Nuk ka dallim mes procesit të Berlinit dhe Ballkanit të hapur, përveç se në procesin e Ballkanit të hapur, ftesën e bojnë vendet anëtare të Ballkanit, ndërsa në procesin e Berlinit ftesën e bën përkatësisht Berlini.